kontributi i grave të Kosovës me punët e tyre me ose pa pagesë është mjaft i dukshëm. Shoqëria na thot se jemi të barabarta, por për të qenë dhe për të ndjerë të barabarta duhet pjesëmarrje dhe përfaqësim i njëjtë. Prandaj ta ndryshojmë kuotën për të mirën e të gjitha grave dhe vajzave të vendit tonë.